Alianca për Armeninë e Kosovës është e përkushtuar që fuqishëm ta ruaj këtë lumturi, pra lumturinë në familje dhe familjen e lumtur. Do të kundërshtojmë, pra do të kundërshtojmë çdo herë, çdo kohë, çdo tendencë për zhvlerësimin e familjes. Mbrojtja e familjes rrit besimin Zot dhe dashurinë për dhëm. E forcon shtetin, ruan pronën, vjedhimisht e mbron lirin, cilën e kemi arrit me shumë sakrificë. Ministria Shëndetësisë së Bashku me Institutin Kombëtar për Shërbime Publike kanë